duhet të komunikoj jo vetëm juve, por gjithë opinionin publik, që situata me Demokratë e Korçës nuk është as pak pozitive dhe nuk është një frymë, nuk mund të quajmë një frymë pozitive. Sigurisht që ata janë informuar duke qenë se unë jam sekretar organizativ aktual dhe emri im nuk ka dalë si rrjedhojë mos kontributit tim, po ka dalë nga radhët e Partisë Demokratike, ka dalë nga antarësia dhe ka dalë si rrjedhojë propozimit të tyre. Dhe sigurisht për sa kohë antarët propozojnë një emër, pa diskutim që ata nuk propozojnë një emër jashtë partisë dhe të presin që mos i konfirmohet emri i tyre. Sigurisht që nuk ka pasur asnjë lloj dyshimi që emri im do të vijë dhe do të garojë. Dhe sot jemi përballë një fakti që emri im është kualifikuar dhe sigurisht që demokratët janë të befasuar si fillim, por pasi kanë dëgjuar arsyetimin, pasi kanë dëgjuar dhe justifikimin e mosardhjes së emrit tim, sigurisht janë ndjerë të fyer, janë ndjerë të lënë fasdore dhe më duhet t'ju them që nuk është një frymë as pak pozitive. Unë i kam lëshuar gjithmonë faktit se këtu nuk ka problem me balancën fetare, nuk ka problem me harmoninë që ne kemi, nuk ka problem me midis demokratësh, ne jemi një degë kompakte, ne jemi demokrat kompakt, kemi bashkëpunuar me njëri tjetrin, nuk ka asnjë problemi. Thjesht sot problemi janë drejtuesit. Drejtuesit kanë mbjellë këtë lloj fryme dhe fryma është vetëm përçarje dhe kundër interesave të demokratëve dhe për fat të keq për sa kohë janë kundër interesave të demokratëve, sigurisht janë pro interesave të kundërshtarit. Sigurisht që përpara se të hysh në garë, ne jemi degë lokale dhe sigurisht që konfirmimi merret nga antarësia e qytetit dhe nga drejtuesit aktual të degës Korçë. Unë pa diskutim që jam konsultuar me deputetët e qarkut, jam konsultuar me drejtuesit e qarkut, sepse nuk mund të konsultohem me kreun, me leadershipin për garimin e degës. Sigurisht që partia ka hierarki dhe hierarkia ime është respektuar në maksimum sa i përket deputetëve të qarkut dhe kreut të Partisë Demokratike aktual të Korçës, apo kryesisë, apo antarëve, apo gjithë strukturave drejtuese. Sigurisht që nuk mund të më thot dikush që nuk kam kontributin e dur, apo nuk kam dhënë aq sa duhet për Partinë Demokratike. Unë personalisht vi nga familja demokratike, vi nga familja me kontribut për Partinë Demokratike dhe vetë personalisht kam dhënë gjithë jetën time në favor të Partisë Demokratike. Sot jam 32 vjeç dhe që në moshën 15 vjeçare kam kaluar çdo hallkë drejtuese në parti dhe sot si një njerëz me ambicie, me ide, me vizion, me program, me projekt, mendova dhe unë të garoj dhe të jap platformën time e qytetit dhe demokratëve. Unë pa diskutim dua të jem i sinqert në të bisedë me ju. Pa diskutim që këtu flitet që politika nuk është i sinqert, po rasti im është rasti një antari të thjeshtë, se nuk jemi në politikë të madhe dhe unë nuk kam se të mos jemi sinqert, thjesht tregoj atë që më ka ndodhur. Unë jam masur me këtë vështirësi dhe menjëherë kam komunikuar me drejtuesin e qarkut duke i pyetur që janë anatemuar fjalë për mua që nuk do kandidoj, po dëgjoj lart e poshtë sepse tani partia kështu funksionon. Ai dërgon mesazhet, unë i marr dhe unë i kam dalë drejt për drejt. E kam pyetur dhe më ka thënë do të flasim nga afër. Ndërkohë kam pritur një muaj dhe askush nuk ka komunikuar me mua nga afër, nuk më ka komunikuar askush, asnjëri. Madje unë do doja të kisha dëshirë të më pyesnin për programin, të më pyesnin për atë çka unë do t'i ofroj Partisë Demokratike, ta diskutojmë, të ndeshim mendimet dhe nëse në bazë të mendimeve të tyre unë do të isha një platformë jo pozitive, unë edhe mund të isha me konsensus. Po nuk më ka pyetur askush dhe unë personalisht duke mos gjetur terrenin me drejtuesit, pa diskutim e pranoj dhe e them sepse është fakt, kam kërkuar një takim me doktor Sali Berisha. Ai më ka mirëpritur në zyrë, kemi diskutuar rreth situatës time dhe kurse si nuk më ka ndaluar për të qenë pjesë e procesit. Më ka falenderuar për kontributet e mia personale dhe familjare dhe si një leadership
më ka uruar suksesin në rrugëtimin tim dhe asgjë më tepër lidhur me këto ngerçet e fundit që ne kemi asur në vazhdim. Doktori, unë jam i sinqert, prandaj e di përsërit, ishte një takim miqësor, shumë i afërt, duke më ka respektuar për kontributin tim dhe nuk më ka ndaluar kurse si për të qenë pjesë e garës. Nëse do të më kishin thënë jo, sigurisht që unë do të kërkoja arsyen dhe në një parti politike, në një familje politike, ka edhe marrëveshje, ka edhe bashkëbisedime, ka edhe sigurisht të sheshojmë atë çka mos e bëjmë publike dhe unë jam sot këtu sepse ndihem i fyer, sepse kurse si nuk ka marrë një komunikim zyrtar për të më ndaluar këtë rrugëtim. Jo, sepse partia ka hierarki dhe ditën e shtunë ka ardhur vendimi me 2 emra për të garuar për degën e Korçës, është shtyr data e zgjedhjeve sepse ishte planifikuar data 26 dhe sot është shtyr data dhe është bërë data 3 maj. Dhe ka 2 kandidatura dhe emri im nuk është pjesë e garës dhe ky urdhër është i firmosur nga zoti Sali Berisha dhe sigurisht nga sekretari i përgjithshëm zoti Flamur Nok. Nuk kam pasur fare komunikim dhe unë jam ai që duhet duhet të më kontaktojnë për të më shpjeguar apo për të më qetësuar apo për të më thënë dhe të vërtetën e tyre. Dhe unë prandaj e kam bërë publike tashmë, sepse jam ndeshur përpara një fakti, jam shumë i fyer edhe në raport, po themi, me familjen time, me kontributin tim, në raport me demokratët, në raport me njerëzit dhe për qenë shumë i sinqert, nuk di çfarë përgjigje të kthej. Unë sot njihem si demokrat në qytetin e Korçës, po bëj dhe një batut të vogël, por është e vërtet. Unë shkoj të blej bukë dhe shitja e furrës së bukës më thotë bravo, të erdhi emri apo s'të erdhi emri. Domethënë, tu është bërë tashmë një temë qyteti dhe unë nuk po di dhe nuk po di si të shpjegohem për këtë situatë, sepse tashmë si shkoj për të bler bukë, ashtu dal edhe me miq dhe çdo përshëndetje që mua më bëhet është me 2 gishta. Dihet që jemi demokrat, kemi kontribuar gjatë gjithë jetës dhe minimumi ishte një garë e ndeshme, e lirë dhe unë dua të them që e kam deklaruar kudo dhe në qytet dhe në strukturë. Unë nuk imponoj garën, nuk kërkoj të shpallem me doj mos fitimtar, nëse unë bas, uroj kundërshtarin, bëhem pjesë e grupimit që merr më shumë vota, ka problem, unë pranoj humbje, pranoj dhe fitore. Ishte një situatë një situatë që demokratët u bashkuan të gjithë kundër leadershipit aktual dhe mbështetën lëvizjen e doktor Sali Berishës si një lider historik. Dhe ajo që ngjallte ai në ato momente patjetër që ishte besimi, sepse njerëzit duan besim dhe për këtë arsye si kundër dhe unë arrita dhe e besova që do të vi një diçka ndryshe, si vedhoi sepse ai ka një eksperiencë jashtëzakonshme me Shqipërinë, ka një eksperiencë jashtëzakonshme me demokratët dhe sigurisht që ja di pikat e dobta. Dhe një nga pikat e dobta që ka munguar në Partinë Demokratike ndër vite është meritokracia, liria e të zgjedhurit dhe mos pranimi klanet e shumta brenda Partisë Demokratike. Dhe unë mendova sepse jam edhe 32 vjeç sot që flasim, dhe pa diskutim që më duhet të besoj drejt meritokracisë, më duhet të besoj drejt lirisë së fjalës, lirisë së votës, dhe për këtë arsye pa diskutim si gjithë demokratët e tjerë kam besuar dhe unë. Befas asen me kritere të padëgjuara më përpara. Dhe kjo tregon që realisht Partia Demokratike nuk mund të konsiderohet e aftë. Partia Demokratike mbart ende mendimet e së shkuarës. Këtu sot të gjykojnë njerëzit për një takim, ke shkuar, ke takuar atë, ke vajtur me atë, ndërkohë që sikur ne jemi në komunizëm.
Absolutisht që këto nuk mund të pranojnë në një parti demokratike. Çdo njeri që ka një fjalë të lirë, që ka një mendim ndryshe, është i lirë ta thotë. Dhe në fund, ajo çka i ve vulën gjithçkaje është vota. Prandaj unë sot i kam përcjellë drejtuesve. Nëse unë kam mungesë idesh, kam mungesë, nuk kam qenë pjesë e linjës, apo si do më gjykoni ju, ja lini antarëve të vendosin. Unë mund të marr 0 vota ose 1 votë vetëm timen dhe fiton kundërshtari dhe unë marr përgjigjen me votë. Kurse si demokratët nuk duhet ta marrin përgjigjen nëpërmjet mendimit të një drejtuesi. Duhet ta marrin vetëm nëpërmjet votës. 13 vjet është pushteti qendror. Korça ka një specifik ndryshe. Bashkia e Korçës ka 20 vjet që nuk fitohet nga demokratët. Dhe unë jam gjithmonë në respekt të kontributorëve, në respekt të qendrestarëve. Ata, ne kemi një parti që kemi mbajtur me shumë mundim. Dhe kurse si, ne nuk kemi luksin të anatemojmë njerëz apo të fyejmë përkatësi fetare apo të futim ndasi në strukturat tona. Nëse do hidhen poshtë ato që themu, që jo nuk është e vërtetë kjo që thot Bravaldi themi, le të bëhet garë e hapur e ndeshme dhe pastër dhe të gjitha këto që u them bien. Por për faktin se tu është përjashtuar njëri nga gara, diçka ka. Dhe atë çka e tregon më së miri është përse u ndalua gara. Gara u ndalua sepse diçka fshehin ata. Dhe unë mendoj që nëse një drejtues nuk lejon garën e lirë të ndeshme, pa diskutim që i shërben interesave të Niko Peleshit dhe të Partisë Socialiste. Nuk mund të themi që ne i shërbejmë interesave të Partisë Demokratike, ndërkohë që cënojmë demokratët, sepse bien ndesh këto të dyja. Dhe unë dhe demokratët mendojmë që këtu është një dorë e fshehur, është një klan kundër Partisë Demokratike, që është në shërbim të Niko Peleshit, sepse nuk ka mundësi tjetër. Dhe të mendosh që gara në Partinë Demokratike dhe në çdo parti tjetër që është demokratike, i shërben për ta forcuar atë. Hajde të ndeshim mendimet, të hedhim idetë, lidhur me drejtimin, lidhur me leadershipin dhe të dalim më të fortë në këtë garë që pas një viti, kur ne kemi zgjedhjet vendore, t'i tregojmë qytetarisë korçare, t'i tregojmë njerëzve që do të na votojnë, që ne jemi bashkë, ne kemi ide, ne e pranojmë garën dhe sigurisht do të mundim me votë Partinë Socialiste, sa të kemi kundërshtar. Nëse ne anatemojmë njerëz brenda partisë tonë, sigurisht që nesër nuk do të jemi alternativë fituese në qytetin e Korçës. A doni ta fitoni Bashkinë e Korçës zotëri? Nëse jo, na thoni jo që mos lodhim si demokratët. Nëse doni ta fitoni, na tregoni nëpërmjet fakteve, nëpërmjet parimeve, duke lejuar garën, ndeshmërinë dhe meritokracinë. Sigurisht që miqtë e mi më të mirë i përkasin besimit ortodoks. Dhe kurse si në qytetin tonë nuk ka një ndasi fetare. Nuk ekziston absolutisht në asnjë lloj drejtimi. Ne jemi miq në parti, jashtë partie, kemi një bashkëjetesë të jashtëzakonshme fetare. Dhe këtu kurse si, nëse dikush nga miqtë e mi e ka dëgjuar, është ndjerë mirë fyer besimi tjetër fetar sesa ata miqtë e mi të besimit musliman. Sepse janë të ndjerë të shokuar që ç'ne kjo në Korçë. Kush e ka futur këtë në Korçë? Ne jemi miq, ne jemi bashkëpunëtor, nëse në Partinë Demokratike ka të tilla situata, më mirë t'i themi dhe të dimë si të veprojmë, sepse kështu demokratët e Korçës kanë një pyetje, domethënë, nëse ti anatemohesh për shkak të besimit fetar, atëherë pjesa e besimit musliman nuk do të garoj kurrë në Partinë Demokratike. Nuk do të garoj askush. Do t'ia presim me ëndrrën njerëzve të një besimi X apo Y. Se këta, nëse sot thonë nuk do të garoj X besim, nesër do ta ndrojnë, do thonë jo, duhet kështu, duhet ashtu. Duhet të hiqet fare koncepti besim fetar. Duhet të hiqet fare koncepti balans fetare. Duhet të mbizotrojë qytetaria,
dhe parimet demokratike. Sulmet e mia vijnë nga shumë fronte. Një nga këto është dhe për zotin Saliani. E kam thënë dhe e ri përsëris. Situata e zotit Saliani me Korçën ndryshon komplet me gjithë Shqipërinë. Ai ka qenë 8 vjet deputet i Partisë Demokratike në Korçë. E ka qytetin e tij, ka demokratë e vet, ka kontributet e veta në qytet dhe sigurisht që nuk ka lidhje fare ndikimi i zotit Saliani me garën e brendshme të Partisë Demokratike. Ai sot ka ambicet e veta, sigurisht që sot gjërat ndryshojnë, ka dinamika nga më të ndryshmet dhe zoti Saliani ka ambicet e veta, por kurse si nuk ka ambicet për të marrë Korçën nëpërmjet një kandidati të caktuar, sepse ai nuk do komandoj partinë, ai kërkon për ambicet e veta, kërkon të realizojë të vetat, nuk kërkon të ndikojë nëpërmjet meje në Korçë. Kjo është shumë fyese, sepse jo vetëm për mua, por për gjithë demokratët, çdo njeri këtu ka kontributet e veta. Nuk po matemi nëpërmjet kontributeve të zotit Saliani apo të dikujt tjetër. Zoti Saliani takimet e qytetit të Korçës i ndërton vetë. Ka mbështetjen e vet, ka anëtarët e vet, ka miqësitë e veta dhe njerëzit e kanë mbështetur duke marrë 10.000 vota. Që do të thotë, nëse 10.000 votat që ka marrë Saliani, Partia Demokratike kërkon t'i dëbojë dhe t'i përjashtojë, le ta bëjmë, s'ka problem, por ta dimë që nuk duhet të luajmë me figurat, sepse Partia Demokratike ka dhënë dhe shembuj që disa figura që i ka përjashtuar, i ka anatemuar, sot i ka në drejtim dhe në krye të Partisë Demokratike. Kështu që mesazhet nuk janë shumë të qarta. Dhe unë si demokrat i thjesht sot mendoj se sot po e luftoj Saliani, nesër kur Saliani të ndryshojë kushtet e tij dhe ti mund të bëhet i mirë Saliani, siç kanë bërë edhe njerëzit e tjerë, kështu që ne duhet të mbajmë linjën parimore, linjën demokratike dhe mos merremi me emrat. Emrat në Partinë Demokratike kanë kontributet e veta. Sigurisht që një parti opozitare, sidomos në rastin e Partisë Demokratike ku ka 13 vjet, dhe në rastin e Korçës në Bashkinë e Korçës ku ka 20 vjet që nuk fiton, sigurisht që duhet të jesh shumë guximtar të bësh përjashtime të tilla. Nuk të çojnë askund. Dhe unë mendoj dhe besoj dhe duke konsultuar dhe me demokratët, kjo bëhet për çështje kontrolli të Partisë Demokratike. Tu po diskutojnë interesat mbase personale, individuale dhe jo interesat e demokratëve. Unë më vjen keq që kam dalë në këtë konkluzion, por duke vënë shembull veten time, duke qenë idealist, duke kontribuar, jo vetëm, por me gjithë familjen, me gjithë shoqërinë time, pro Partisë Demokratike, dhe sot ndodhemi në një udhëkryq që emri i Bravaldit nuk është në garë, atëherë unë ç'duhet të mendoj. Dhe i jap të drejtë çdo demokrati që kemi diskutuar me njëri tjetrin, kemi folur dhe unë kam mbrojtur parimet e demokratëve, parimet e Partisë Demokratike, kur më kanë thënë që o zotri, ata nuk duan të fitojnë. Dhe sot po dalim në një pikë. Duam ne realisht të fitojmë? Duam ta shikojmë Partinë Demokratike në pushtet apo nuk duam? Sepse nëse do të dëshirojmë, sigurisht që nuk duhet të përjashtojmë askënd.